Doni të keni energji gjatë ditës? Këto janë ushqimet që do t'ju ndihmojnë në shtimin e energjisë. Ushqimet që japin energji dhe forcë trupit mundësojnë një ditë më të lehtë si dhe punën e funksioneve trupore. Karbohidratet e thjeshta tretën më lehtë, më shpejt dhe rrisin nivelet e sheqerit në gjak dhe shkaktojnë një rritje të papritur të energjisë që bie po aq dhe shkakton lodhje. Kjo është arsyeja pse karbohidratet komplekse që përmbajnë më shumë fibra tretën më ngadalë dhe sigurojnë energji për të dhe janë një zgjedhje ideale. Përveç karbohidrateve, proteinat janë të rëndësishme për energjinë dhe veçanërisht për forcën, si dhe ndyrënat e shëndechme të cilat duhet të gjenden në një pjatë në përmasa më të vogla. Frutat Frutat janë të mira sepse janë burim i shkëlqyri vitaminave dhe mineraleve dhe disa fruta gjithashtu ndikojnë energji. Kto përfshim banane, portokalli, molë, dhe manafera, fera, mishi dhe peshku. Peshku është një burim i shkëllqyër energjie, acide ndyrore dhe omega 3 dhe vitaminën B, zgjedhjet më të mira për sardelet, salmonin dhe tonin. Produktet e qumështit Vezët do të i sigurojnë trupit një nivel të mjaftu e shumë energjie dhe një ndjenjë të ngopjes. Përveç vezve, një rol të math në ruajtje në energjis do të luaj edhe kosi. Perimet Perimet që sigurojnë energji për trupin përfshin patatet e ëmbla, panxhari dhe perimet me gjethe të gjelbërta, drithrat dhe bishtajoret. Kto përfshin bollgur, kuinoa, oriz, kaf, thjerza, arra, fara dhe gjalp kikiriku. Nga ana tjetër duhen shmangur ushqimet e skuqura, ushqimet e shpejta, ëmbëlsirat dhe ushqimet e përpunuara. Çokolata e zezë është e mirë për energji. Ndërsa është e dëshirueshme të pini ujë shumë, por edhe çaj pa sheqer. Është e rëndësishme që ky ushqim të merret në organizëm me moderim çdo ditë, duke shmangur ëmbëlsirat, më ushqimet e përpunuara dhe të shpejta. Përveç ushqimit, nivelet e energjisë dhe të forcës ndikohen ndjeshëm nga gjumi dhe stërvitja.